Erjon Velia vazhdon t'i vel qytetarët me shfaqje mediatike, me propagandë, me reklam, me show që i bën me stafin e tij. Përse nuk del Erjon Velia në debat për diskutuar për eksodin, për mira qytetarë shqiptarë që sot janë detyruar të hikin nga Shqipëria? Përse nuk del të flasë për rritjen e taksave që po e uzurpon dhe po e shkatron biznesin shqiptar sot? Përse nuk flet për bizneset e huaja që kanë hikur nga Shqipëria duke rritur papunësinë? Përse nuk flet për çmimin dhe nuk debaton për çmimin e rritur të energjisë elektrike?